Me Xhabarin e nisim. Ka pasur mungesë të transportit të nxënësve atje, nuk e dini se është rregulluar apo jo, ka një kohë gjatë në fakt që nuk kam arritur të flas me komunën e Mitrovicës, do të flas për gjitha problemet me nënkryetarin Arjan Tahiri. Përshëndetje nënkryetar. Arben, mirë mëngjesi. Gjinasi e veçantë, ju kam drejt për drejt. Ka kohë në fakt që jam duke ju provuar në këtë formatin e ri të pamënoj dimensionin e ri të formatit vjetër të ankesave. Si shkojnë punët? Natësi, gjithashtu edhe për mu gjithë herë me bashkëbisedu me juve, edhe për mes televizionit juve dhe platformës juve me posë mundësi me dhonë spjegimet për çështjet, sfidat, problemet që qytetarët ju besojnë edhe adresojnë atë jo. Mirë, e nisim me Zasellën, më kanë thënë që atje ka mungesë të transportit të nxënësve, është bërë ndonjë zgjidhje apo jo? Po, është bërë zgjidhja, ka qenë pak problematike për shkak procedura prokurimit edhe ka pas ankesa tek kjo pjesë, mirë po përfundimisht janë zgjedhë dhe çështja e transportit në zonave është zgjedhë në gjitha pjesët e qytetit Mitrovicës. Pra momentalisht nuk ka. Me ngroje si është puna nëpër shkolla, a janë duke funksionuar të gjitha? Po, të furnizuar janë gjitha edhe me pelet, edhe me dru, edhe me naftë aty ku nxehen edhe gjithaj duke funksionuar. Pra nuk është që ka ndonjë problem momentalisht. A ju befasoj bora? A ju befasoj bora sot në këtë? Ja, nuk na befasoj, se ta shtu platformat edhe mjetet mojsh pedina me, edhe me orë pedim, kur këmë orë, kur këmë u ndrejsh koha, kur këmë u regullu, kur këmë u prish, kështë që nuk po është befasi. Nuk pati. Mirë, po flasim pak për Bajrin, më kanë dërguar një video ato vërshimet që ndodhen në 2023-ën, realisht ishin të fuqishme, ajo lagje ishte më vërshuar atë themi kështu, nga të gjitha. Çfarë ndodhi në fakt, si ende nuk janë riparuar gjitha dëmet, a ka pasur kompenzim nga qeveria, si ka shkuar puna aty? Si komun, u kemi ndonë nga 2500 euro për ekonomi familjore, pro gjithse i kemi ndonë 500 euro, edhe raportin e detajum prej gjitha zonave edhe bizneseve dhe ekonomi familjore ne i kemi dërgu në qeveri, ma ndi qeveria diso familjeve u ka dolë në bështetje dhe drejt për drejt u ka bëhe ekzekutimin e kompenzimit, ndërso soj për ketë kësoj, unë konsideroj që mund tjetë në pjesën nalë, dëmbajrë diso shambje dhe dhejot që ka ndonë. Po, pikrish të nëshitja dhejot. Aty është një fatkeqësi natyrore që ka ndonë atë pjesë, ne si komun për 12 familje i kemi ndonë nga 10.000 euro si kompenzim, dhe dhe të shuhëm pjesën tjetër si dhe të mbështesim, mirë po atë mbost edhe të ekspertave vlerësohet që aja pjesë është e pabanushme, andaj duhet por mundësin që ata banur të mbështesim në forma tjera, për shkak që në ato pjesë, në atë pëto parcela ku i kam post shtëpit, pëtuj se është edhe konsiderohet që është pjesë e rrezikshme dhe nuk mund të zhvillohet banimi dhe nuk mund të ndërtohen ato shtëpi. Okej, pra ideja është ato duhet të zhvendosen apo? Ata duhet të zhvendosen, pa tjetër. A ka ndë një plan për zhvendosin e këtyre? A ka ndë një ide? Ne si hap fillestor, u kemi ndo nga 10.000 euro gjitha aty në familjeve që janë prek. Edhe aty në shtëpive që janë botë pabanushme. Si hap fillestor, në mënyrë që të dolin mbështetje, ato familje gjithashtu cilat nuk kanë mundësi që të paguin qëro, për mes drejtërisë për mirëqenje sociale, për ne vetë u a garantojmë që ja u paguim qëro, për shkak qaj që mundë së ligje. Dhe me ka që realisht nuk mund të bëjmë shumë komuna. A ka bashkëpunim nga qeveria qëndrore për fatin e tyre se? Edhe banort, mirë po dhe ne, i kemi dërgu kërkesat për këtë pjesë për shkak që shumë e nevojshme që të mbështetemi deri tash, so unë jam në informacion përmes komunës jo, mirë po edhe familjeve, so unë jam në informacion prej tyne, nuk është që i kanë mbështet. Mirë, po shpesojmë që do të gjendë në një zgjidhje në ta armen. Ndërko, më intereson si përshkojmë punët e tjera, më kam thënë që në fakt ka pasur pyetje nga Xhabari e për, më intereson për projektet atje, ka disa rrugisa cilat kanë mbetur pashtruar, ka planifikime për investime në Xhabar të e për? Në Xhabar të e për më krejtë si total janë dikon rrëth 4 ose 5 km rrugë e rrugica që ka nevoj me u trajtu, dhe
Ne këtë çështje e kemi adresu dhe tash jemi në fazën përfundimtare të lidhjes kontratës. Shumë pres që më së lori të gjatë muajit dhjetor do të lidhet kontrata dhe për shkak kushtave atmosferike mundemi pas pengesë me fillu me njëherë, mirë për momentin e por do të fillohet. Pra aja pjesë, ato rrugë, ato rrugicat gjithat do të janë të trajtuar dhe do të trajtuan. Dhe përfundimisht do të rregullohen. Mirë, faleminderit shumë në kryetar, do të kemi gjasa që edhe erave tjera të bisedojmë më shpesh. Faleminderit shumë për këtë gatishmëri, edhe mirë që nuk Arben, ju ka befasu bora. faleminderit juve e punë të mbore. Ishte Arjan Tahiri, nën kryetari i Mitrovicës drejt për drejt, se që kemi adresuar mirë që është gjithur këj problemi me transportin atje, por nuk ka minuta shumë në dispozicion. Ndërkohë ka filluar adresimi presidentës në kuvendin e Kosovës, duhet t'ju alëm fare në fund me të, para se të shkojmë me këtë, lidhëm edhe njëherë me pamjen nga fush Kosova edhe provojmë edhe njëherë të